shkruan Spartak Ngjela. Djeu nda nga jeta një njeri shumë i dashur për tri breza shqiptarësh, këngëtari i madh dhe një njeri i një jete të madhe, Sherif Merdani. Ishte miku im, bashkëshoqëruesi i rinisime, por jo vetëm. Ai ishte një njeri veçantë, humanist, artist dhe këngëtar i madh, që i dha një kënaqësi të tejme popullit dhe veçanërisht rinisë shqiptare bashkë në një çast historik vuajtjesh dhe tragjedie kombëtare. Ai këndoi për të sjellë lirinë shqiptare. Ai u burgos rënd nga tirania Hoxha pse donte të çlironte rininë e Shqipërisë nga terri që i kishte ndërkallur në shpirt tirania e egër dhe ai këndoi kudo derisa kënga e tij arriti të mbijetojë me zulm kundrejt ligësisë së vdekur të Enver Hoxhës. Ti jetove një jetë të madhe, Sherif Merdani. U sakrifikove për lirin, këndove me talent të madhe, me përkushtim për lirin shpirtërore të popullit tënd, dhe tani shko, miku im, drejt qejve që prej andej ta shohësh atë dheun, të cilit i këndove me talent dhe pasion të madh për të larguar terrin tiranik që i kishte dhunuar shpirtin e lirë popullit tënd. Në shekuj do të jetoj kujtimi sublim i këtij këngëtari të madh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.